Policia italiane ka zbardhur detaje të reja nga hetimi për gomonën me drogë të nisur nga Shqipëria, e cila është sekuestruar në natën e ndërimit të viteve në brigjet e shtetit fqinj. Burimet e policisë kanë thënë se rreth orës 20 të mbrëmjes së 31 dhjetorit ka ndaluar në brigjet e San Cataltos në provincën e Leqes një gomone me rreth 605 kg marijuanë e konfeksionuar në 41 pako dhe kanë arrestuar dy skafis, shtetasin italian banues në Brindisi me inicialet AD, 37 vjeç, dhe shqiptarin nga Vlora me inicialet GA, 54 vjeç. Ndalimi i dy personave është bërë pas një ndjekje në det nga mjete lundruese të policisë kufitare, të mbështetura dhe nga ari pasi trafikantët e tua të largoheshin me qëllim për të shpëtuar arrestimin nga policia. Gomonja e gjatë 6 metra është identifikuar nga trupat operative të operacionit Triton 2017 të agjencisë europiane Frontex. Ndalimi i gomonës dhe arrestimi i skafistëve është bërë nga roja bregdetare e policia financiare e Barit. Sipas hetuesve, vlera e drogës së sekuestruar llogaritet të jetë 6 milionë euro. Festat e fund vitit duke ndalur skafistët të trafikojnë drogën, thuhet në një deklaratë të policisë italiane, por dhe vëmendja e rojes bregdetare të Puljas, por dhe të policisë financiare nuk është ndalur as në këtë periudhë. Sipas policisë italiane, sasia e drogës e trafikuar përmes Adriatikut drejt brigjeve italiane ka shkuar në 36 ton, janë 52 skafistë arrestuar dhe 26 mjete lundruese të sekuestruara. Vetëm brenda 48 orëve të fundit të 2017-s janë sekuestruar 2 tonë gjysmë marijuan, 2 mjete lundruese dhe janë arrestuar 5 skafistë.